E kuptoj, por ju thash, ju nuk goditeni dhe t'jeni të sigurt për këtë, ju mund ta mohoni, po s'ka problem. Them e pohoj unë me përvojën e me intuitën time si gazetar për 30 më shumë se 30 vjetë që goditja që merrni nuk ja bëj dot mos e pyete. Këtë e kam tashmë konstatim të verifikuar që goditja që merrni nuk është sekretari i Bashkisë Tiranës vetë. Goditeni për shkak projektit politik të cilin ju përfaqësoni. Sigurisht është projekt politik i zotit Rama, po ku ju jeni ose jeni konsideruar dhe konsideroni një pjesë rëndësishme shumë e saj. Megjithatë, dikush mund të thotë problemet që ka sot Bashkia e Tiranës. Mund të flasim pak ndoshta pak më vonë edhe për ish-drejtorët. Problemet që ka Bashkia e Kuzhinës, problemet që ka Bashkia e Kamzës, problemet që ka Bashkia e Vorës, humbja e Bashkisë Kavajës. A mos po tentohet të ndalet temi projekti politik i Rion Veliaj? Jam jo vetëm me sondazhet, por me gjithë kontaktet në teren, jashtëzakonisht optimist për atë që na pret vitin tjetër. E kuptoj rëndësinë. Janë rreth 40 mandate në Tiranë. Për praktikisht qarku i Tiranës do të ndaj këtë histori. Ju kujtoj që në Kamës kemi fituar me mbi 60% dhe në Vorë me mbi 70%. Kështu që në disa nga periferitë e Tiranës që Partia Socialiste nuk afroi kur, siç ka qenë Farka, siç ka qenë Zallëheri, siç ka qenë disa zona të tjera, ne sot jemi mbi 70%. Se kemi punuar, kemi çuar rrugë aty ku s'ka pas rrugë, shkolla aty ku s'ka pas shkolla, kemi çuar ujë aty ku s'ka pas ujë, pra ka ndodhur ndryshime të jashtëzakonshme. Krejt papritur pjesa e rrethinës Tiranës që deri dije konsideroi fundi botës, sot të shkosh në Zallbastar, në qendër Zallbastarit apo të shkosh në qendër të Krabës, është punë minutash me mënyrën se si kemi punuar me infrastrukturën. Dhe në finale njerëzit këtë kërkojnë. Nuk votojnë të bëjnë krushime këtu. Nuk votojnë as të të kenë dhëndër, as të të kenë drega darga, sa do që mundohesht të jesh i prezent në gjithë teritorin. Votojnë që të mbash fjallën për ato fjallë që ke dhe. Që ka qenë infrastruktura, që kanë qenë shkolla kopshet qerde, që kanë qenë funizimi me ujë, dhe unë besoj fort sot që në një qytet që është transformuar nga kështu, prapsht, parqë, që është transformuar nga qyteti më i humbur, Pjongjangu i Koreas Veriut, ku turistët numëroheshin me gishtë dhe ku ne dy shkonim në Hotel Dajti për të parë si dukej kanoçja Coca-Colës, sot është qyteti që ka në muaj turist sa ka banorë. Pra nëse në atë që presim në këtë vit 14 milion turist, rreth 10-12 do kalojnë të paktën një xhiro në Tiranë, i bie mesatarja 1 milion në muaj. Kështu që praktikisht qyteti dyfishohet, do të thotë dyfishohet pastrimi, dyfishohet amortizimi, dyfishohet nevoja për parkim, dyfishohen mbetjet që prodhohen. Unë jam i ndërgjeshëm për këtë, po këto janë problemet të botës së parë. Ndërkohë që përpara 8-9 vitesh ne kishim problemet të botës së tretë. Ti shkoje te ky bulevard dhe bie në një nga pusetat. Një çift moshuesh u bë lajm atëherë se si njëri humbi në puset dhe u plagos gjëra që nuk ndodhin sot më në Tiranë. Mund të ketë debate për çfarë ndodh me incineratorin, dhe le të shkojë drejtësia deri në fund, po plerat mullar në Tiranë, pavarësisht se shtuar konsumi, vlera pronës në Tiranë, kujtoj një Tiranë ku njerëzit nuk donin të shisnin dhe tiknin. Sot huajt janë duke blerë në Tiranë. Sot i ke italian që po blen pronë në Tiranë, ukrainës që po blen pronë në Tiranë, polak, gjerman, amerikan. Kur ti shikon dhe afrikan të pasur nga Nigeria, Afrika Jugut që vinë Tiranë, ti kupton që sot qyteti është këtyre një qytet global. Pra një qytet që është në hartën e atyre që duhet patjetër ta shohim të transformim. Në emër të këtij transformimi dhe të fëmijëve të atyre që kanë lindur dhe që ende s'kan lindur, unë do t'i bëj këto betejë. Nëse i shqetëson betejë politike, duhet ju them kundërshtarëve të mi që më kanë karikuar më shumë se ç'isha përpara, më kanë zgjuar dhe më kanë thirrur në betejë më herët se ç'kisha ndërmend të dilja, dhe kjo është një déjà vu. Kam bërë 6 herë këtë rutinë dhe ka rezultuar që në finale shumica e heshtur, shumica e ndershme dhe shumica e njerëzve që mbështesin punën dhe jo llogjet dhe pengesat janë ata që vendosin.